Në videon e re në YouTube, kena Përshëndetje! Musafir social. Që çfarë do me kena marrë në Himarë për 330 euro për 3 natë. Dhoma është dy katë dhe shumë simpatike. Kjo është pamja prej dhomës. Ani, moj ka jeme, hajt më shumë. Mirëmëngjes. Me hungë, ma. Qa të na me hungë? Nuk kish ma lezet se me dalë në detin mëngjez. Veç këshërëni. Plazha veç për ty. Nejse na ka qere dolim se na qanë gjuni. Besoj si ishim qu na vetë. Ha, Vitosh? Çka? A ishim qu ka qeret me dalë në plazh? Po morë shumë në zonë ditën. Ej! Më tha Vita, po shkojmë në pushim. Po mëre, tha shkojmë. Ju thojsha atëherë në që keni nevoj për babysitter se kom pas seriozisht. Ej, Johnny! Aktivitetet e ditës. U knaq Vita, u knaq Gjoni. Pauzë pak prej plazhës, tash po dalim me hongër drekën. Që këtë djathë, po do pak ma i shishëm. Po bre, me sosame dhe me mjaltë kem. Ku e preferume e ditës? Po e mbyte e krëp. Po s'po qef! Mere, Koktellat ditë sote. Një për punë, një për një gotëj, freskohesh. Gjoni me gjumë s'ka. Dy verzionet njerëzve në pushim. Më falë, Rjona. Cila ma e mirë? Unë e tjetrë se di, alo. Sakrificat për me shku me pa një pamje të mirë. Gjithmonë më pamje të mirë. Edhe perëndim. Që na lën Gjoni. Hello, hi. Vita, ti mundesh me na gjetë vendin ma të mirë. Na besojmë në ty. Ta këtyre një vend me hije të na e ndjekim perëndimin kur e këtë fazë. Është këshërën e çfarë pamje kena godit. Këto vende veç Vita Beqiri mundet me gjithë. Shë, do më thona në Himar jena. E dhe që gja mirë prej Veç këqyre. Ashtu po do Qa është të këqyre? Ahoa. Këtë s'po mundet as nana jote e limo ti. Jo, luq. Pushimi i parë me Gjonin bashkë. Tash e kemi një partner tri në pushime. Klik. Po që duhet me janë ndjek shefe. Po, do me thonë, vërtet. Na këti, na këni, e jemi qatë shumë. Gjoni, Gjoni! Gjoni, Gjoni! S'po na fut. Me, me, Mirëmëngjes. O, mirë mëngjesi, peshku. Një not. Noti për mu i vjen me hi deri në edhe me dalë. Dallimi prej videos tjetër është 20 sekonda, që është gati jom lo. Na marrë për një familje. Dy veta. Johnny! Johnny! Kape një vida, kape se shkryve limunin. Johnny! Hajde dore, Johnny! Që po mban Gjoni mu? Hajde! Tash veç po e dini që pa produkte të Sparit nuk nisem kërku. A mërziteni edhe ju kur doni mu kthy prej detit? Për neve sot është dita e fundit. Edhe apo mërzitesh edhe ti, Gjon? Po kena qef ma shumë me ndejt në deti. A kishe shku në oborr të dikuj që nuk e njeh me hongër petulla? Te Eleni s'mundesh me hongër petulla në oborr të shpisë. Se je në Himarë, këtë eksperiencë duhesh me provu gjithqysh. Që herë sa i hull brumi, a? Kishin ardhur Kosovare, dhe pak punë morën intervistën e kishin ardhur në Facebook. A ke vështirë në momentin kur dul video dhe fluksi i njerëzve me na gjutë? Pa ka i ma, Jo, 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 pa jo s'është ka. Na pushimin e kena përfundu këtu, e shihemi videon tjetër me lokacion 3. Ciao!